Pas angazhimit të Bruxellit në zgjidhjen e krizës politike në vend, javën e ardhshme pritet që edhe Washingtoni të angazhohet në arritjen e një marrëveshjeje mes opozitës dhe maçorancës. Të hënën në Tiranë do të mbrijë zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit, Hoyt Brahene, i cili do të zhvillojë takime me liderët kryesorë politik. Mësohet se zëvendës ndihmës sekretari i shtetit do të takojë kryeministrin Edi Rama, kreun e parlamentit dhe njëherësh presidentin e zgjedhur Ilir Meta dhe liderin e opozitës Lulzim Basha. Kjo vizit zhvillohet pas dështimit të negociatorit të Partive Popullore Europiane David McAllister, i cili tentoi pas sukses arritjen e një marrëveshjeje më 25 prill. Nga ai moment ka patur dy tryeza të thirrura nga presidenti i Republikës, por këto takime mes liderit të maçorancës Rama dhe kreut të Partisë Demokratike Basha kanë ndështuar. Mbetet për tu parë nëse kjo vizite zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit, Hoyt Brahene, do të çojë palët drejt kompromisit.